Luiza Gega e akuzoi se nuk i ka dhënë shpërblimet që i takojnë, reagoi ministri e Arsimit dhe Sportit. Ministri e Arsimit dhe Sportit, Ogerta Manastirliu, në një deklarat për mediat në përfundim të mbledhjes së qeverisë, tha se qeveria ka mbështetur dhe do të vazhdoj të mbështes sportistët elitar, ku bën pjesë dhe atletja Luiza Gega. Manastirliu pyet nga gazetarët në lidhje me deklaratat që ka bërë Gega, e cila thot se nuk ka marrë shpërblimet që i takojnë. Ministria u përgjigj duke thënë se Luiza Gega është mbështetur jo vetëm në aspektin e shpërblimeve, por edhe atë të krijimit të kushteve për përgatitje. Qeveria shqiptare, Ministri i Arsimit është organizuar në mbështetjen e sportistëve elitar ku bën pjesë dhe kampionja jon, Luiza Gega. E kemi treguar jo vetëm për Luiza Gegën mbështetjen, sa i përket atyre aspekteve të shpërblimeve të miratuara në strukturën që bashkë rëndon ato kriteret ligjit sportit për të shpërblimeve sportistëve tan, ku është edhe atletja kampionja jon Luiza Gega. Janë edhe të mbështetur nga gjitha aspektet që i përkasin jo vetëm ligjit për sportin, por edhe si mbështetje direkt në trupën e FA me gardën e përcaktuar, dhe ne do të vijojmë të mbështesim në garën ku ajo ka pasur rezultate të larta gjatë vitit 2022-2023. Kampionen e kemi mbështetur në garat balkanike dhe europiane në 13 mbështetje shpërblime dhe do të vazhdojmë ta vlerësojmë si që kemi vlerësuar gjithmonë. Mbështetja në përmjet shpërblimeve, por edhe në përmjet sigurimit të kushteve për përgatitje është prioritet absolut. Vlerësimi edhe për rastin konkret, Luizës nuk do t'i mungoj, tha Ministri Arsimit.